Jemi rikëthurë se ishë në studio, do flasim për zhvillimet në vend dhe kam kënaqësi të kem pedagogun Roland Bego. Zoti Bego, kënaqësi të kem studio. Faleminderit për ftesën. Zoti Bego, po nisim njëherë me kur lajmin që është lajmi i kësaj jave të fundit, paktën historia mbetjeve. Mbetjet që ne kemi eksportuar, por dhe ligj i ri për mbetjet. Nëse nuk duhet të ishin mediat cilat realisht do të guxonin të bënin publike lajmet të tilla, askush nuk do ta kishte marrë vesh sepse këtu institucionet shtetërore nuk funksionojnë. Ose në rastin më të mirë nuk funksionojnë, se në rastin më të keq të gjitha këto institucione le të themi që janë të kapura. Çështja këtu është që nuk është e kapur vetëm qeveria, çështja është që është e kapur dhe opozita. Sepse të shikosh atë që pretendojnë që është kreu i opozitës ose kreu i Partisë Demokratike, dalin në dritaren e përnatshme të tij dhe të mbrojë një kompani e cila është flagrante. Ndjesin e presë, po kurum njoftohet që mund të mbylli gjithë fabrikën në e prodhimit çelikut, në kohë ka vajtur ekspertë e krimit ekonomik nga Durrësi në Elbasan për kryer verifikimin. Po pra, mund ta mbylli sepse pretendon që të bëjë pretendon. Unë mendoj që bën presion ndaj qeverisë dhe gjithë atyre faktorëve, por edhe ndaj drejtësisë, të cilët janë duke hetuar, duke zbarur të vërtetën, sepse kam përshtypjen që skandali nuk mund të jetë vetëm kaqsa që ka dalë që është bërë prezant, por duhet të jetë si icebergu. Pse thonë që është e kapur Çeli Berisha në këtë histori? Po sepse me sa lexova në media, aty janë të përfshir dalin përsëri emrat që kanë lidhje me familjen Berisha. Dhe natyrisht kjo në vërteton atë tezën e 2013-ës, kur socialistët krye lajm ose krye fushatën e tyre, e mbështeten tek ajo që pasuritë e vendit po i merr familja Berisha dhe të afërmit e tij, klanit të tij. Dhe vjen akoma, thoni ju? Tani po dalin, po vërtetohet që në një pjesë të mirë të atyre që pretendonin zërat opozitar apo media në atë kohë, po dalin, po vërtetojnë që janë të vërteta.